sa ndryshoi jeta jote me ardhjen e Marinës? Ja Vlora, babi. Ka ndryshuar shumë. Moj Vlore, jehe. Moj Vlore. Si që po thoshim dhe që parë që kur vjen, ja këtu këndojmë të dy bashkë. Je Moj Vlore. Të pëlqen Vlora? Po. Ajo është Vlora ime, ajo është Vlora jote. A se, bravo, gëllë. Ka ndryshuar jashtë masë, do me thënë, nuk në qoftë se jeta gjithmonë ka ulje ngritje, kur besh me fëmi, unë bendoj se ka vetëm ngritje, se është ke një motiv shumë të madhë për të zgjuar në mëngjes, për të vazhduar jetën në buzëqeshje. Për të mbledhur në shtëpi me familjen tënde. Nuk është se kam qenë te kjo pjesa e mos mbledhjes në shtëpi, po është një arsye për shumë persona, po do thoja tek të zgjuash në mëngjes dhe të kesh një buzëqeshje pavarësisht çdo gjë që mund si mund ta kesh patur mbrëmjen ose ditën, kur vjen në shtëpi, duhet të kesh atë gëzimin t'ia përshosh fëmijës tënd. Po Halla, si mendon Halla? O Zot, ajo është një dashuri. Unë para se të vinte i mbir në jetë, them drejtën, thosha do duat në një fëmijë tjetër sa që dua Marinën, se pa diskutim që fëmija ju të duhet. Por më thoshin, kur ka ardhë në jetë Marina, më thoshin shoqet mia që do provosh një emocion. Okej, se nuk e kisha idenë. Por të betohem, kur kam parë Marina, kam thonë, va, dua dhe unë një Marina. Dhe edhe kur ngele ashtë të zanë, dëshiroja vajzë. Edhe kur e mora vesh, isha kisha qo, thasha, okej, qunë. Dëshira ishte për të them drejtën se fëmijët janë njësoj, por nga Marina, unë duhe vajzë. Dhe gjithmonë e cime atë që, edhe sot që e kam t'i mbirë, them, isha dhe t'i njëj Marinës. Nga zgjuarësia, nga shkathësia, nga jo është shumë e dashur. Dhe me thënë, të gjithë fëmijët janë shumë të mirë, shumë të dashur, por Marina është veçantë.